Atje në ke invaliditet, jam e shku atje ti merë gjithë stopin. O, zëtri, është i kam për prorë, nuk është kam për jytë. Nuk është kam për zëtri. O, zëtri, është... Tash 9 vjetë. Për sa mu ka nalë mu? Ja, zëtri, jam invaliditet plotë. Atë me fa mirë, shif, shif. Shife invaliditetin kam, shife. 5 herë të nështëllë, shife. Shife, vla, shife. Të kuptoj. Do vi tani e se kemi që e presim. E dini pëse jam mbajtur dhe më thonë këto? Në dorë kam një dëshmi invaliditetit të punës dhe në qëse do të i referohemi të drejtat e përdorimi të dëshmi si pas ligjit 7889 më datë 14-12-94, neni 16 invaliditet përjashtohen nga taksat e drejt për drejta. Gjelal, se e di të bërë, gjelal. Gjelal, se e jam a legë, të thaj.